Si pas disa zërave analistësh në Kosovë, Serbisi e shtuar peshën në rajon, sidomos me ngjarjet e reja globale si konflikti Rusi-Ukrainë, dhe se është krijuar një lloj përgëdhelje nga SBA dhe Europa për ta marrë Beogradin në gjirin e tyre. Si pas analistëve, politika amerikane ndaj Serbisë ka ndryshuar dukshëm që prej fillimit të mandatit të Donald Trump dhe tani me ardhjën e demokratëve në pushtet. Ata shprehen se SBA nuk e kanë më atë politikë të njëjtë përkëdhelëse siç e kishin për Kosovën, dhe tani sidomos me kontekstet e reja globale, konfliktin Ukrainë-Rusi, Serbisi është shtuar pesha në rajon për shkak të një politike të saj dualiste mes Moskës dhe Perëndimit. Dhe prandaj krijohet përshtypja e një përkëdhelje më të madhe nga Europa perëndimore dhe SBA ndaj Serbisë, me qëllim që ta përfshijnë në kampin e tyre dhe të mos i lejojnë Moskës zyrtare të ketë një aleat si Serbia në rajon. Për shembull, analisti Arben Aratkoceri u shpreh se një Serbi lindore nga Moska do të ishte problematike sidomos për shtetet e vogla si Mali i Zi, Bosnia, Kosova dhe Maqedonia. Serbia në këto vende, në një farë forme, pesha e saj destabilizuese është e fuqishme. Përmes elementit serb në Malin e Zi kanë ndryshuar rrethanat dhe tani me zgjedhjen e presidentit të ri, i cili gëzon përkrahjen e kishës ortodokse serbe, Mali i Zi po vihet në tutelën e Beogradit, kurse në Maqedoni në sondazhe është evidente një pro-serbizëm i komunitetit më të madh Maqedonas.